الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Të ndëruar teleshikues, paqja, bekimi, mëshira dhe mirësia e Zotit qoftë mbi ju. Dhe e janë që së bashku për disa qastet bekuara të shfletojmë një nga çështjet apo një nga tematikat islame që e kësaj radhe ka të bëjë me jetimët. Pra tema për sonte është kujdesi ndaj jetimëve. Dhe pikrisht për këtë temë kemi ftuar në studio dhe do të na fletë për këtë temë efendi Nail Halimi. I nderuar miserdhët, është një kënaqësi e veçantë që ju kemi në studio dhe dëgjuat se do thotë vetë tema ka të bëjë me kujdesin ndaj jetimeve, por para se gjithash, si duhet i qasimi kësaj çështje, çështjes së jetimeve, dhe çka duhet bëjmë ne në këtë drejtim si besimtar musliman? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Falënderimi dhe lavdia i takon vetëm Allahu xhalla shanuhu, që na ka bërë për muslimanëve, që i kanë ndihmuar zemrat tona me dritën e Kur'anit, që na ka udhëzuar me udhëzimin e Kur'anit. Allahu Gjellëshanuhu në ka ndërrua të jemi pre besimtarve dhe në ka ndërrua që ne të marim emanetin e qeshtjeve fetare për cilat në ka dhanë Allahu Gjellëshanuhu atë drejt. Gjithashtu ju falenderoj që më keni bë ftesë misafiri juji në këto temat cilat do shtjellojnë problematikën e islamit, e për mu është përcaktue qeshtja e jetimit, apo jetimve dhe me një aspekt... Normal, që si jetimit. Po flasim për jetimit si tërsi, dhe thot. Edhe me një aspekt dëshiroj të ndërlidhi edhe çështjen e të moshuarve, të e pas parasysh se ne si shoqëri, ne si besimtar, ne si njerëz duhet që këto dy kategori t'i ngrem në nivelin e një botkuptimi të drejt, mu ashtu si ka përcaktua Zoti janë, kryusi janë, dhe për cilat ne duhet... Me kulturën tonë fetare, me kulturën tonë njerëzore, me dhonë kontributin për cilin pa dyshim se Allah i ka para pa mirësit e veta, i ka para pa shpërblimat e veta, edhe për cilat gjithqysh se shoqëria do të ketë atë begatin dhe rahatin për cilin Allah Gjellë Gjellalu huve Gjellë Shanu huna ka porosit. Do të një mirësjellje jona, një respekti juni ndaj këtyre dy kategorive, na sjellë të mira bekime nga Zoti edhe për ne si shoqëri. Pa dyshim. Për faktin se Allahu Xhallashanuhu këto i ka paraqitur vetë me programin e vet hyjnor, prandaj edhe besimtari i cili është në korrelacion me këto dy kategoritë njerëzve, gjithsesi se do ta kryejnë misionin e vet edhe do ta Allahu Xhallashanuhu për respektin të fjalës tij do t'ia jep edhe dhuratat, begati dhe mirësit për cilat i ka rapo. Kush është jetimi? Në më të parë aspekti gjuhësor, se kush është jetimi? Çka mund të kuptojmë nga fjala jetim? Duke pasur parasysh se fjala jetim veç është mishrua me gjuhën tonë shqiptare, duhet që në fillim tona se fjala jetim ka priardhen prej gjuhës arabe, dhe Allah Gjelle Gjelaluhu me fjallën jetim ka përcaktua një kategori njerëzësh, në këtë rast një kategori fëmijëve, cilët nuk e kanë njënin prind, apo nuk i kanë të dy prindër. Por që është shumë më rëndësi për të kuptuar vlerën dhe vendin se çfarë e ka përcaktua ose çfarë e ka pozicionua Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanuhu në Koran, duhet kuptojmë një fakt që ta kemi informacion tonë ton referus se Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanuhu në maset 23 vende ka përmend fjallën jetim ose jetim, dhe të të njesin apo shumësin e kësaj kategorie dhe këto 23 përmendjet janë 13 sure, që jep me kuptua se rëndësia pesha edhe pozicioni qëfar duhet të ju i po të jetimeve është mase i referuat Allahu Gjelle Shanuhu që na jep me kuptua se ne do t'jemi vërtet vigilant, t'jemi vërtet dvenetshëm, kujdeshëm për ato se qëfar duhet kryot raport jonë nda jetimeve, për jetimet dhe
proceset jetësore që na korespondojnë me gjitha këto kategori. Po, cilë është ai trajtim fetar? Çka thon ajetet kuranore dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam lidhur me jetimin? Është domosdoshme të kuptojmë një fakt tjetër, cilën pata dëshirë ta vënë spikam, se shoqëria kosovare, to pas parasysh se e ka pas një element, e ka pas një pozicion i cili me këtë apo atë formë i ka pru der në atë pikë, që të balafaqon me gjitha ato ndodhi që në kanë ndodhë, gjatë këtyre disa vjeçarëve të fundit, disa dhjetë vjeçarëve të fundit, dekadat e fundit, jep me kuptua se kemi ardhë me një pozicion kur shoqëria kosovare, fatkeqësisht apo fatmirësisht, ka përjetuar një ndryshim radikal në strukturën e vetë familjare. Të pas parasysh se dekadat e fundit në kanë vënë pozicionet caktume politike, në pozicionet caktume ekonomike, pozicionet caktume egzistenciale, pozicionet caktume sociale, si që thatë ju, të rezultuën në fund edhe me konfliktin dhe luftën e fundit e cila na e provokoj egzodusin e ikje dhe shpërndarjes familjarve kosovarën në për tërë botën, jep me kuptua se neve automatikisht në është krijuë një gjendje e caktume që shoqëria kosovaret këtë një numër ma të teksushëm, të pas parasysh se disa prebive tonë janë botë dëshmorë dhe e kanë ndryqua këtë liri cilën ne pojetojmë me gjakun e tyre, që jep me kuptua se fëmijët e tyre kanë bet jetim dhe përgjështia ndaj e tyre është automatikisht edhe reflektim ndaj asaj se si duhet na cilëmi ndaj jetime, pjesa tjetër që praktikisht duhet gjithmonë ta kemi në vëmendjet, që ta kemi në hatër është edhe pjesa e moshuar e populatës kosovare që me rastin e këtyne elementeve ma ndryshimeve të mëdha, në kanë metë një pjesë e madhe e prindërve tonë, kanë metë pa kujdesjen e fëmijëve të vetë, pa kujdesjen e familjarëve të vetë, dhe me një formë direkte tash ngritët qështja se si duhet korespondojmë ne me këto dy kategori, do të si duhet korespondojmë ne me jetimet, si grupacion i caktuar në shoqërinë kosovare dhe si duhet korespondojmë edhe të kemi relacione me të moshuarit si grupacioni i dytë në shoqërinë kosovare. Nuk e pasur parasysh se po folim në aspektin fetar islam, automatikisht na jep të mendojmë edhe të kuptojmë se si duhet t'i qasmi kësaj qështje. Dhe qëllimët tona, mendimët tona, programin tonë jetësor duhet të koordinojmë bas ajeteve kuranore që Allah Gjelle Gjelaluhu dhe Gjelle Shanuhu i ka përmend Kur'an. Kur e përmenda faktin e mahershëm se Allah Gjelle Shanuhu i ka potencuar jetimet në 23 vende dhe në 13 sure, do të kemi sure për cilave ne edhe me apo pa vedi gjatë namazeve ditore i përmendim si kur surën Maun e sureve tjera, Duha e Nejm e kështu më ratë, por ajo që duhet ta referoj tash, por mos me hum kohën e shtretë për cilën po folim gjatë këti emisioni, do tëtë Allah Gjelle Shanuhu nësë të idhu billah, bismillah, përmend ajetin që është specifik e kësaj, aso këllë, nësë të idhu billah, bismillah, këllë, bella, tukrimu në ljetim. Dhe që një përkëtim shumë asona, shumë të lirë, Allah Gjelle Shanuhu të të shtu, jo, nuk është ashtu, këllë, nuk është ashtu, por punoni edhe mazi, do të na drejtohet neve se ne po punojmë edhe mazi, tu e pas parasysh se ne raportin ton të krijuar me jetimet, raportin ton të krijuar me pleshtë, duke arsyetuar për ditëshmërin ton, duke arsyetuar për ditëshmërin ton, se kemi obligimet e punës, se kemi obligimet e gurbetit që është një sindrom i caktuar të populatës kosovare, se kemi obligimet e shkollës, apo kemi obligimet e jetës në përgjësi, me një farformi i kemi neglizhue këto kategori njerëzore. Dhe në këtë rast, Allahu e vazhdon dhe thot, bella tukrimu në ljetim,
Por edhe ma keq po vreponi se ju nuk po kujdesni, nuk keni kur far respektni, nuk po nderoni jetimet. Pse përmenda këtë fakt? Pse mora këtë ajet si shembull për me elaboruar problematikën e më poshtme që Allahu xhallahu e ka parapa për këto dy kategori njerëzore. Do të kërkon nderim të nderim të jashtëzakonshëm. Të jashtëzakonshëm. Më vonë do të shohim se Allahu xhallahu ju ka dhënë statusin juridik caktuar të fëmijëve që shoqëria kosovare dhe shqiptarën përgjithësi ka disa defekte caktume në raport me këtë kategori. Dhe i dim elementet e historisë kur për arsyet kësaj apo asaj natyre gruja e vllajit është kthye i cili ka vdek, është kthye vllau tjetër me qëllim që fëmijët jetim të jonë punëtor, por Allah dhe pasuria më shpërndahet. Allahu këtë kategori dhe këtë element pasurisë e përcakton me ajete të Kur'anit, që nuk i jep kurfar drejtë që ajo të shpenzohet pa qëllim ose të shpenzohet edhe të harxhohet por çepe apo saltanatet kësaj dynjaje, po që të menaxhohet mirë, i po drejta që të menaxhohet mirë, nëse janë mundësit që ajo edhe të rritët, që kur fëmija ta merë moshën madhore, atër ta merë qatë pasuri, po dhe ti dorëzohet pasuria dhe të vazhdimat të tjerë. Por, dëshiroj që në këtë segment, në këtë aspekt ta përmendi edhe një fenomen tjetër, të pas parasysh që shoqëria kosovare, si çdo shoqëri tjetër veç është fut mi vjeçarin e ri. Dhe mi vjeçari i ri është një periudhë kur ka bërë sfida të jashtëzakonshme ndaj gjitha kulturave botërore, që jemi kuptuar se në këtë segment jemi të futur edhe ne dhe kultura jonë shqiptare po ballafaçona me globalizëm, po ballafaçona me teknologjinë, po ballafaçona me integrime, po ballafaçona me hiperinformacionin. Është shumë interesante që në bisedat e rëndonta ne të hasim me disa shprehje jashtëzakonisht të sëna interesante në kuptimin asaj se si e arsyetojmë na raportin tonë me këto kategori njerëzore apo me ambientin tonë familjar. Shumë herë kur e bisedojsh me një mik, caktuar tot punë sot kam lexuar kaq informacione ose sot jem bisedë drejt për drejt me ka shok virtual në përmjet rrjeteve caktu me sociale, po kur një herë nuk e përmenda se unë kam shkuar ta vizitoj një jetim, ose ti bëj një farë respekti, që shë përmendi ajeti ma herët, ose ta vizitoj një të moshuar për cilin, Allahu Gjelle Gjelalu, Gjelle Shanuhu, që do ta shohim, ma vonë ka parapaj shpërlime të jashtëzakonshme, por cilat vërtet ne se cili duhet në almi dhe në këto ne ti mendojmë me aq pasion, me aq racionalitet, me aq kultur, sa që të fundja fundit duhet përmendet edhe elementi se vetë fakti në raport me jetimet edhe të moshuarit, është fakti se ne me atë e kemi rrugën ka gjenneti. Do të fitojmë gjenetin. Po. Atë, cilat do të ishin ato porositë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se si duhet të veprojmë me jetimin? Duhet të jemi real dhe koherent me gjitha. Kur dihet vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam jetoi jetim, do thotë. Po. I vdiq babai para se të lindë. Dhe kemi të bëjmë, do thotë, me vetë një jetim i cili e zgjoj botën nga errësira edhe do të nxorë nga errësira dhe bërë gjitha të për njërzimin për të risaj vetë e përjetoj momentin e jetimit. Më pëlqeu fakti që në nënvizove këtë ndodhi historike e cila mënyrë drejt për drejt argumenton faktin se t'jesh jetim ose të mbetesh jetim edhe të bëhash plak edhe të mbetesh plak nuk do të thotë se është diskriminim apo është ndonjë ndasi cilën ka desht Zoti me bë. Jo, në këto situata, me një apo formë tjetër jemi gjithë njerëzit janë të prekur me këto. Do të thotë, mund të jetë me një kohë caktuar me jetim, mund të bëhet me një kohë caktuar edhe plak. Prandaj, Allahu xhalla xhelaluhu ve xhalla shanuhu ja ka dëshmuar këtyne kategorive me vetë shembullin e pejgamberit alayhis salam. Por pasi që ju referuam pejgamberit alayhis salam, nuk mund të kalojmë më aty tjetër edhe mos përmendim faktin se pejgamberi me hadith të vërtet cituar nga të regjistruar nga Imam Buhari e përmend faktin se ai i cili i bën respekt një jetimi,
i cili kujdeset dhe ushqen me ushqimin e vet jetim, e rrit dhe e edukon në formën më të mirë të mundshme, ai me mu ka me qenë në xhenet sikur këta dy gishtat. Do të ka dhon shembullin praktik se personi i cili në mënyrë direkte lidhet me këto kategori njerëzore, cilat kujdeset për to, do të çdo kontonin i kemi, shok i pejgamberit në xhenet. O shok i pejgamberit edhe do të jetë aq afër sa janë dy gishta në xhenet. Dhe në këtë kuptojmë faktin se sa peshë dhe sa rëndësie vetë pejgamberi alayhis salam ju ka dhënë jetime, jo për faktin se vetë ka qenë jetim dhe e ka përjetuar në likurën e vetë, e ka përjetuar në trupin e vetë këtë element, po për faktin se duhet ngrihet ky mendim, kjo gjendje, ky kuptim për fenë, kjo kulturë, kjo vedije, ndaj këtyne shtresave, këtyne kategorive njerëzore, duhet ngrihet nivelin çfarë ja ka dhënë Zoti. E Zoti ja ka dhënë nivelin e respektit ndaj jetimeve, ndaj prindërve, ndaj të moshuarve, se në këtë rrati përmendën prindërin për faktin, se për ne ata tash janë të moshuar. Do të thotë ja ka dhënë kriteriumin, ja ka dhënë vlerën, ja ka dhënë pozicionin juridik, si kur tash të ibadet. Dhe një respekt shumë i rëndont. Një respekt shumë i rëndont është i barabart me një ibadit për cilin Allahu Gjellëshanu ka pash probleme. Ti ashtë zakonshme. Po, do të mundësohet që me hynë gjenet. Si duhet të kuptojmë urdhërese që në urdhëron edhe Allahu, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lidhur me jetimin dhe me të moshuarin. A si urdhërese të veçantë apo pjesë e tërësisë islame që duhet futet në gjithë kulturën islamën? Do t'jemi koherent me gjithë ato që në ardhëstojnë ne. Do t'jemi koherent me ato se si e pranojmë vetë fejnë islamën. Ka shumë argumente fetare, ka shumë porosi profetike, se islami nuk duhet të mirët vetëm si një piesë integrale një qeshtje, po duhet të mirët si një tërsi. Kjo jip me kuptuese, edhe çështja e jetimeve nuk është kompetencë e një personi apo e disa personave. E në këtë rast, në kohën bashkore, nuk mund tjetë vetëm përgjërsi e disa institucioneve caktume që mirën në njërë direkte apo indirekte me përkujdesin nda jetimeve. Kjo duhet kuptuat si një element i përgjithshëm. Për faktin, se nuk duhet t'ja lem drejton që dikush t'i fitoje këto sevabe, këto t'mira, këto begati, këto durata, t'Allahu Gjellëshanuhu që i ka përgadit, enkas për ata që bëjnë një respekt, që bëjnë një edukim, që bëjnë një ushqim dhe jetim, dhe për këtë arsye, kujdesin dhe fëmive, nuk duhet me ndohet se une, po e bona një respekt dhe fëmive, kam arrit në gjennet. Se pejgamberi a.s. e përmend me hadith, dhe thot, ne po i bëm respekt jetimit, e ushqyëm me ushqimin tonë, i dhëm të pije për pijeve tonë, e ledhatuam, i kemi zbut zemra tona, dhe do të hymë gjenet, po nëse nuk kemi noj gabim tjetar të matë. Do të thot, nuk mund të ndajmë veç jetimin edhe ne kemi bëhë garancionin tonë drejt për drejt futjen gjenet, po respektin ndaj jetimeve duhet jetë, dhe ndaj të moshuarve, duhet jetë i gërshetuat me besimin ton sinqert, pa lekundot, pa luhatshëm, ndaj Allahu Gjellëshanuhu, atër që në momentin, në momentin ma vendintar që ne të reagojmë basë asaj bindje ton fetare, jo për sy e faqe si e theksuat, për faktin se kjo do t'ishte momentale dhe do t'ishte para njerëzve, a neve kjo duhet na kryohet si kulturë, e jona fetare, si obligimi vazhdushëm, si ndërgjegje jona e vazhdushme nda këtyne kategorive njerëzore, nda këtyne elementeve që ne do mos doshmërisht duhet paraqesim kujdes. Dëshiroj të teksoj edhe një qështje tjetër. Pa tjetër? Djetarët islam, njerëz që janë prek në njërë direkte me këto fenomene, e ka rritheksua një fjali tjarë zakonshme, kur thojnë se kujdesin ndaj jetimeve në njërë direkte është i lidhur dhe kujdesin ndaj vetë vetës dhe ndaj njerëzisë në përgjithësi. Të pas parasysh se ky është një proces zinxhiror, nuk është veç puna dhënja një lemoshe, nuk është veç puna e ledhatimit kokës ti e cila posa preket qimet floket të ati jetimit, është se vabe ke fitua, por që do tjetë një proces
i vardushëm se cila periudhe caktume kohore duhet jemi ne ata që do t'i referohemi përgjërsive tona. Dhe thot, rritja e ti pa munges, që ajme një farforme, mos të ndi vazhdimisht mungesën e prindërve të vetë, që mos tjetë i degraduat për shoqërisë në kuptimin se s'mund shkollohet me shkolla të mira, që s'mund të ketë edukim cilësor, që s'mund punësohet me punë, me perspektive kështu me radhë. Pra, kujdesi jonë duhet tjetë i procesuat dherë në atë pikë që ne do të angritim jetimin dherë në momenti kur ajtë mund njërën matë mirë të mundshme, të panvarsot dhe t'i mërë gjitha ato përgjërsit. Njërzore edhe materiale cilat dash zoti ne nuk i kërshpërdorim edhe jo japim të pasurume, begatume edhe të pastrume prej kreta asaj që janë ndalume. Për dhe sa jemi në muajnë e madhnishëm Ramazan, a është në detyrim i posaçëm ndaj jetimit dhe të moshuarit, apo ndryshe është një vazhdimësi, por në të njëjtën kohë edhe një intensitet pak më i lartë për të interesuar për këto dy kategori? Begatia Ramazanit në mënyrë direkte e ngren nivelin emocional çdo besimtari. Duke pas parasysh se ai krijon një raport të vazhdueshëm, një lidhje të vazhdueshme me krijuesin e vet, jep me kuptuar se ka më shumë kohë dhe e ndin për obligim që të mendojë më shumë për vete, për familjen e vet, për shoqërinë, për rreth dhe për gjitha obligimet për cilat dash Zoti inshallah nuk i ka harruar. Po ajo që është më rëndësi se në Ramazan mendimi për këto elemente, për gjitha këto, do t'jetë më i rritur. Do t'jetë më i rritur për faktin, po dhe do t'jetë më i nalt për faktin se duhet atë kënaqësi, duhet atë ngrohtësi familjare që t'jo japim edhe gjatë këtyre neteve të Ramazanit. Po kurse si vetëm të ndala me Ramazan, nuk preferohet, nuk rekomandohet, nuk është e udhës që t'jemi musliman vetëm për kohë të caktume. Vetëm sezonal. Vetëm musliman sezonal. Do të duhet jemi musliman me trajtim të vazhdueshëm për gjitha këto elemente, për gjitha këto obligime që Zoti i ka para për ne. Darga iftarit, për shembull, sofra iftarit i joshët të tjerë që nuk janë besimtar musliman, e lëremë një jetim musliman i cili ka nevojë që të afrohet sa më shumë në sofrën e iftarit apo edhe në ushimin e syfyrit. Mund të jetë ajo një shtytje, një motiv më tepër që t'i kushtojmë sa më shumë dhe më shumë t'i kemi në sofrën tonë, ata cilët janë jetim ose të moshuarit, si që bëjmë nga njëherë kur iftojmë të moshuarit, invalidet e ndryshëm, ata cilët kanë nevojë për neve. Pa dyshim, si mendim, si iniciativ e ka vlerën dhe peshën e vetë, ma që përmenda mahirat dhe ma që e rithekësot edhe ju, se gjatë Ramazanit begati të Allahut, mendimi për Zotin, vedia janë për me krye pak ma shumë të punë të mira, ose sa ma shumë të mira, është pa dyshim elementi cili duhet pasurohet edhe me këtë faktin që në tryezat tona, që nëse kemi fqinjën i cili është prej jetimeve, ose është prej të moshuarve, do të ta kemi në tryezat tonë. Hadithi pejgamberit alayhi salam që për iftarin gjatë pritjes së kohës iftarit muslimani ka dy gëzimat e veta. Një që e ka kryer obligimin e një ditë të agjerimit dhe gëzimi i dytë është se do të takohet me Allahun xhallashanuhu. Sa do të është imagjinare në këtë rast edhe thjesht motivues fakti që ne të kemi parasysh se jemi të kryer me të njëjtën kohë. Knarësin që po e krymë agjerimin, knarësin që do të takon Allahun, edhe knarësin që me Allahun do të takon me jetim dhe familjar tonë, në përmjet cilëve mund të arrimi në shala gjennetin. Cilat do të ishin detyrat kryesore të besimtarve ndaj kategorisë jetimve dhe të moshuarve? Kështu, në thotë, qëfar obligime, saksish, sepse ka disa nga të lishikusit të cilat janë të interesuar se qëka praktikisht ka mund të bëjnë ata, si mund të marrin pjesë në trajtimin e këtyre dy kategorive. Allahu xhallashanuhu
pozicionin e jetimit dhe që e theksum se si e ka, si e ka vendos. E theksum se edhe aspekti juridik, por rrutjën e pranës, kujdesja ndaj edukimit, ndaj shkollimit ti, ndaj përgatitjes ti si njeri dhe si pjesë e shoqërisë tashme, duhet të jetë nivelin më të kënaqshëm edhe më të mirë të mundshëm. Porosia që mund bartët prej kësaj, është se secili besimtar, por nuk pe kufizoj këtë vetëm secili besimtar, po secili njeri që ka humanitetin e vetë në zemrën e vetë, duhet me çdo kusht që gjatë të rjetës të ketë namanit qështjan e këtyne dy kategorive njerëzore. Për faktin se qështja kosovare tash vesh është në këtë gjendje, dhe të kemi një numër të konsiderushëm tjetimeve si rezultatit gjitha atyne elementeve caktume ose faktorve caktushëm, caktuar që i përmenda maherët, edhe si fakt se jemi detyruar maratonat caktume ekonomike që një pjesë e popullatës së re na ikë prej Kosovës dhe prindërit e tyre të jesin pa mbikëqyrje. Ajo që ne si besimtar, por më u kthye përgjigjes në pyetjen e juaj, që ne si besimtar duhet ta kemi të varur në vesh si amanet që Allahu xhallahu na ka dhënë, është që të jemi koherent për plotësimin e amanetit, që ti respektojmë ata, që ndihmojmë atyne, që t'jemi afër atyne, nëse kanë nevojë diçka, që të kujdesemi vazhdimisht për ta, që një pjesë kohës tonë, që mos ta marrim se është shërbim, ose po une po e nënvlerësoj vetën nëse shkoj dikuj edhe ja bëj një shërbim t'il, po në tjetë vazhdimisht segmenti, mu ashtu se siç e përdorën Hazreti Ebu Bekri, kur është pyet nga pejgamberi se cili prej shokve ti e ka imanin më të lartë. Edhe pa u mendua pejgamberi ka thonë Ebu Bekri, dhe kur është pyet rishtazi po pse ka Ebu Bekri, ka thonë shko pyet në atë, dhe kur është pyet Ebu Bekri thot po pse, thot çka ke bërë ti sot, thot për mëngjes kam shkuar kam farë sabahin, pak ta thjeshtoj këtë hadith, këtë trashëgimi tart islame, thot pastaj kam marr obligimin që shkoj të vizitoj jetimin. E vizita jetimit edhe kujdesja ndaj ti, si që përmendëm më lartë, ka nga urdhën pre urdhave të Allahu xhallahu, e kam vizituar cmurin dhe e dim fetarisht se vizita për cmurin është urdhën pre Allahu xhallahu, se vetë Allahu xhallahu është te ismunti dhe te ismurit, dhe ne në atë moment jemi në takim me Allahu xhallahu. Do të duhet këtë raport disi ta thjeshtojnë në formën e kuptimit ton njerëzor. Si ashtu? Duhet mendohet ndryshe situata. Nuk duhet mendohet vetëm raporti social apo kategoria sociale e këtij fenomeni, është jetim apo është i moshuar. Duhet ta bina këtë situatë në vetë vetën tonë, shpirtin tonë, se po kish desh Zoti tish na na jetim, ose po desh i Zoti e që fëmijët tonë të jetim, do të ne për arsye të caktuar kemi ndruar jetë dhe fëmijët tonë kanë bërë jetim, a do të kish na pas çe, a do të kish na pas dëshirë, a do të kish na insistuar që dikush kon të kujdeset për ta? Padyshim se do të kish na pas atë dëshirë. Padyshim se do të kish na kërkuar që ne fëmijëve tonë dikush t'i vizitonte dhe t'i ndihmonte për faktin se nuk e kanë gjallë prindin. E njëta situatë, pasi që vesh kemi bërë disa vite tjetës tonë, dhe po desh i Zotin mund t'a presim edhe pleshnin. Sa do t'kish në dëshirë që momentet e pleshris, dikush t'na qilë të derën e t'na pynë të Zotni, po qëfar dhe nevoje kije, ose qka mund bëj për ty. Pra, mesajji i pyjtës parashtrumë është që ne duhet ta kuptojmë këtë situatë si kur neve na ka prej kjo. Po, do të thotë, na jemi aty. Kur të mendohet në këtë formë, pa dyshim se raporti jonë për këto kategori sociale do të ishte shumë më i mirë, shumë më i nderuar dhe shumë më i vëmendshëm, edhe në nivel më të lartë. Atëherë, efendi, ne ju falenderojmë shumë për të gjitha këto sqarime. Dhe normal se edhe këto sharime me vete bardhin dhe mesaje, por do të ishte e rrugës që për një artikulim të shkurt të thoni një mesaj
lidhur me këto dy kategori, çfarë porosi do t'i jepnit teleshikuesve tanë? Nderi është i imi që jam mysafir i juaj dhe po deshëm ta përmbledhim me një fjali e cila do t'ishte lehtë për t'u mbajtur në mend, e cila do t'ishte lehtë për t'u vendosur në zemra tona dhe do t'ishte lehtë për mu zbatuar në praktik, ta mendojmë se çdo shërbimi jonë, çdo përkujdesje jonë, çdo brengë e jona ndaj jetimit edhe ndaj të moshuarit, është përkujdesje Allahu ndaj nesh. Aq sa ne do të kemi raport ndaj këtyre dy kategorive shoqërore, aq do të ketë përkujdesje dhe Allahu ndaj nesh. Atëherë edhe një herë faleminderit. Faleminderit. Falenderojm shumë. Dhe gjithashtu edhe juve teleshikues të nderuar, ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe lutim Allahun që të keni patur një agjërim të lehtë dhe të pranuar të Zoti Vujiplot. Derisa takohemi në takimet e radhës, ju lëm në kujdesin dhe mbrojtjen e Allahut Fuqiplot. Allahu Akbar, Allahu Akbar.